Përdoreni aloe verën në këtë mënyrë dhe thoni lamtumirë rrudhave. Aloe vera është një bimë popullore e cila luan një rol tepër të jashtëzakonshëm në pamjen e lëkurës sonë. Rrudhat lindin me kalimin e moshës, por ka edhe shumë faktorë të tjerë të cilët mund të përshpejtojnë procesin e tyre natyror. Ndërkohë, aloe vera ndihmon në parandalimin e këtyre shenjave të hershme të plakjes. Sipas ekspertëve, aloe vera lufton aknet dhe pikat e zeza. Xheli i aloe verës mundet që të bëjë një mrekulli në lëkurën tuaj duke parandaluar dhe luftuar akne dhe duke pastruar shenjat të cilat mbeten në lëkurën tuaj prej tyre. Gjithmonë kini parasysh para se të drejtoheni tek me recetat e shtrenjta, e mira është që të provoni këtë maska në kushte shtëpie.